Shqipëria është gati për kampionatin Europian Gjermani 2024, ku që zinë kanë mbyllur me sukses përgatitjet në qendrën stërvitore Steigerbach të Austrisë, ku zhvilluan edhe dy ndeshje miqësore në Halada Sport Complexum ndaj Liechtensteinit dhe Azerbajxhanit. Pas ditën e sotme, ku që zinë do të udhtojnë drejt Dortmundit, aty ku do të akomodohen në kampin bazë gjatë ditëve të qëndrimit në Gjermani për finalet Euro 2024 në Sportzentrum Kaiserau. Trajneri Silvinho dhe stafi teknik kanë marrë vendimin për sa i përket listës zyrtare të lojtarëve për kampionatin evropian. Nga 27 lojtarët e përzgjedhur në listën paraprake, vetëm portieri Simon Simoni nuk do të jetë në finalet Euro 2024, ndërsa pjesa tjetër e lojtarëve është gati për të dhënë maksimumin. Pavarësisht se nuk do të ketë mundësi të jap kontributin e tij në fush, portieri Simon Simoni do të udhtojë me ekipin drejt Dortmundit në kampin bazë dhe do të qëndrojë me skuadrën në mbështetje të kuqezimëve në kampionatin evropian Gjermani 2024. Zgjedhja e trajnerit Silvinho janë portier Etrit Berisha, Thomas Trakosha, Ilhan Kastrati, mbrojtës Bera Gjimshiti, Elseid Hysaj, Ivan Baliu, Ardian Ismaili, Arlinda Jeti, Nasser Ali, Mario Mitaj, Enea Mihaj dhe Mara Shkumbula, dërsa mesfushor Armir Abrashi, Kristian Aslani, Nedim Bajrami, Medon Berisha, Klaus Gjasule, Qazim Laci, Ernest Muqi, Ytber Ramadani, Sulmues Jan, Jasir Asani, Armando Broja, Mirlin Daku, Arber Hoxha, Reymanaj dhe Taulan Seferi. Kombëtarja shqiptare para ditën e sotme ka zhvilluar një seancë të lehtë stërvitore në Steigerbach të Austrisë, ndërsa kuqezin në orën 16 do të udhtojnë nga Graz i Austrisë drejt Düsseldorfit për të mbërritur në mbrëmje në Dortmund në kampin bazë të Sportzentrum Kaiserau.